Meritamente mi tiro tubit. Sot do t'ju prezantoj një model shumë të bukur dhe shumë të thjesht, i cili shërben për të bërë bluza për behar ose fustane, po shumë i bukur dhe shumë figurativ, do me thënë. Atë të fillojmë tani me shpjegimin e modelit se si bëhet. Më ndihni në kanalin tim të YouTube-it tani Luiza Dori. Atëre, pasi kemi bërë rrjeshtën e parë me mbushje, se si bëhen mbushjet, unë e kam shpjeguar. Edhe tani të hym drejt në model. Atëre, do bëjmë një zinxhir në fillim, si gjithmonë që bëhet një zinxhir. Dhe të pasaj fillon modeli. Atëre, këto bëhen për të mbajtur modelin drejt. Si që kemi këtu, se si bëhet ky modeli kështu si flutu, unë e kam shpjeguar me gjitha të, më ndikni tani prap. E ngrem kështu, këtë pak, në sa e dua, dhe e mbaj me dorë, dhe e kap. Do bëjmë dy të tilla. Një, edhe një, 2. E do më rënë 1, 2, 3, 4, tek e 5 ta e fusim. Vazhdojmë prapë. Këto gjatësit mund t'i bëni sa të dorni juve. Një, dy, dhe kështu do vazhdojmë deri në fund. Ja, se që shikoni, mbaroj edhe ky rjeshti par me këto fjongot. Tani, do kthehemi. Do kthehemi dhe do bëjmë mbushjet në meset e këtyre fjongove. Atëre kthehemi. Do bëjmë vetëm një zinxhir, do marrim lak dhe këtu te kjo nyje, këtu do bëjmë këto mbushjet. Në çdo nga këto nyje do bëjmë mbushjet. Do më do bëhet një radhë me fjongo, një radhë me mbushje, një me fjongo, një me mbushje. E do bëjmë tani këtu katër mbushje. E mira është i punoni me fije pa mbuku. Janë të rehatshme dhe për lash. Ja. Vetëm një zinxhir dhe bëjm prap te kjo nyja këtu në mes, katër mbushje. Të mbushje prap. Tre. Edhe një katër.
është një del shumë i bukur, ha? Një zinxhir. Katë mbushtje. Që shikoni, erdhëm këtu në fund, të marrim lak, në bëjmë një mbushje këtu, në marrim lak edhe mbushjen e fundit që të na vijë drejt. Ja. Tani do bëjmë prapë pjongon në kthim. Siç kemi bërë të këtu tashti, bëjmë një zinxhir këtu. Edhe nga këtu lart. Tani, kjo do kapet në mesin e këtyre mbushjeve. Çdo rreshtë do vinë në kapet në rreshtin e këtyre mbushjeve, në ndarjen e mbushjeve. Modeli. Një, dy. Në mesin e këtyre këtu. Dy, gjithmonë dy. Ja. Një, dy. E shkojmë më mirë këtu te kjo e bardha. Shikoni tani me kujdes, tani erdhëm këtu në fund. Shikoni. Do bëjmë vetëm një zinxhir dhe do bëjmë 4 mbushje. Një zinxhir gjithmonë tek kjo. Te kjo gongja. Te kjo këtu në mes. Në mes një gongël, në mes një gjivje, në mes një dy, në mes të dyshes. Edhe tjetër. Mos hanu gjithmonë në mes. Shoni. Shko si vjen drejt tash kjo këtu. Gjithmonë në çdo model, ju kam thënë në çdo model do të bëni varësi nga modeli, o një zinxhir ose dy mbushje. Më vjen ky zinxhir që të mbushë dy mbushje ose një mbushje ose dy mbushje që gjithmonë të vi drejt.
Këtë për shumë mund të bëni dhe por bebe për vajzat të cilat lindin tani në Behar, për të hedhë si për karocës, edhe duke shumë e bukur. Mund t'i vini një astar nga poshtë, për shumë po të bëni të bardhë, mund t'i vini një astar që të duket pak po deli, ose të kuqe me astar pak të bardhë, por për rendimin të unë për të kisha unë, do t'a mbaja vetëm kështu. Nuk do t'ja pa astar, për vetëm për freski më shumë. Edhe nuk është është një model e me zitë punojt, është një model që në falit se jemi fëtokën në nga këto kondicionerët, që hecën puna. Ja. Gjithsesi, ky ishte dhe modeli për ditën e sotshme. Në qovë se u ka pëlqyer modeli im, bëni pëlqime dhe komente. Dhe në qovë se keni në një pyetje më pyesni. Në qovë se keni një model që nuk e nëzini dot, mund të më thoni, mund të kontaktoni me mua për në YouTube Luiza Dori dhe atje. Mund të bashkunojmë edhe mund të nëzirë modelin që nuk e nëzirin dot, një model që ju pëlqenë. Pra, ky ishte dhe modeli për sot, mirë du gjofshim në vitet e radhës me modele tjera të bukura dhe të thjeshta dhe të shumë të leta.